Interesant i ti dhe shini gabimin tjetër të portierit, mundësia por 2-0, Kastri Ocelmani nuk val, drita fiton 3 pikë të harta në luftën për titull kampion intelektual. Ronte pati pritje të mira, mirë po për shkak të emocioneve të mëdha dhe të mungesës së përvojës, dy gabimet të cilat Veriza i kushtojnë me disë.